Ne jemi sot këtu, si një grup profesionistësh me qëllimet përbashkëta, si fillim për të diskutuar e më pas për të dhënë zgjidhje problemeve e vështirësive që hasim në fushën e teknologjisë në Shqipëri. Duke filluar nga publikimet e të dhënave, duke vazhduar me përdorimin e tyre nga patronazhistët dhe aktivistët, duke parë se taksat tona përdoren për fonde që u jepen inxhinierëve dhe fotografëve shpirtërorë. Kjo është diçka që nuk na intereson dhe kjo është diçka që ne sot duhet ta dënojmë dhe duhet diskutojmë se si mund ta ndryshojmë. Mendoj që është një emër që ngjall pak shpresë edhe pak si të them shkëndija shpresë për të rinj që mos largohen nga Shqipëria, të bëjmë një kundërpesh të korrupsionit edhe monopolit që është krijuar në ekosistemin e startupeve dhe të mundohemi që të kërkojmë paktën llogari. Normalisht, sulmet kibernetike, sidomos që në daljen e dhënave personale me patronazhistën, kanë ndikuar në ndërgjegjësimin edhe reagimin e të rinjve, sidomos të rinjve që merren me teknologjinë. Teknologjia është e armja, teknologjia është ajo që na prek të gjithëve dhe teknologjia do jetë gjithmonë pjesë e jona. Kemi një qasje, pra një qasje shumë të papjekur ndaj hapësirës kibernetike. Dhe kjo qasje fillon që ke institucionet, ta zhe njerë nuk përmeje me ta sepse ndoshta nuk duan të në të gjenë, por pjesa tjetër, kompanit, deri në qedisat më të vogla, deri tek familja, kemi një qasje shumë të papërgatitur në hapësirë kibernetike. Me sulmet që kanë ndodhur, u vure që kishte një mungesë shumë të madhe koordinimi, dhe kemi një mungesë shumë të madhe koordinimi dhe në kompanit private, të cilat dhe nga ligji nuk detyrohen që të jetë koordinuar me një tjetër, pra stafe teknike të kompanive nuk kanë asnjë lloj detyrimi ligjor që të koordinojnë me një tjetrin. Dhe kemi pastaj shikojmë që në 6-7 muajt e fundit kemi pasur me 10 kompani shqiptare që janë prekur, janë sulmuar, janë dëmtuar dhe në një farë mënyre të gjithë në tjerë nuk ishin marrë vesh. Për ta shëruar këtë ekosistem është shumë e nevojshme një koordinim. Departamentet do jenë të shtrija në të gjitha fushat e teknologjisë, do jenë departamenti i financiar edhe investikimit, do jetë cyber security, që do ofrojnë mbështetje falas për çdo biznes që ka probleme të sulmeve, do jetë departamenti i white hacker, i cili do kërkoj ndryshimin e ligjit për testet edhe penetration test në Shqipëri, që të ketë drejtë çdo i ri i apasionuar që të bëjë teste në institucione dhe këtë gjë mos t'ja lëmë në dorë institucioneve të korruptuara, por të bëjmë teste ne dhe t'ja gjejmë pikat e dobta dhe t'i informojmë për pikat e dobta që kanë. Sot kemi një ligj që dënon 3 vite burg nëse ti bën një penetration test për të ndihmuar shtetin tënd dhe kjo gjë duhet ndryshoj. Do kemi departamentin ligjor i cili do kërkojë ndryshimin e ligjit për startupet. Është një ligj që përfshin si startup çdo lloj biznesi dhe ideje në Shqipëri, por kjo është e gabuar sepse ligji i startupeve është një ligj që duhet përfshirë startupet e teknologjisë dhe që sjellin një ide inovative në Shqipëri.